70 shqiptarë të Kosovës që jetonin prej vitesh në Turqi kanë vdekur si pasojë e tërmetit katastrofik në Karahman Marash të Turqisë dhe 3 të tjerë në Hataj. Lajmin e konfirmoi për Kosova Press kryetari i Shoqatës së Kulturës dhe Solidaritetit të Shqiptarëve, Everen Kaja. Sipas tij, deri më tani, vetëm një familje shqiptare është nxjerrë e gjallë nga gërmallat. Kaja konfirmoi numrin e viktimave dhe tregon se janë duke marrë ndihmë prej disa vendeve për të ndihmuar këtë komunitet në Turqi. Tale në Karama, Marash, la me mendime kemi i 70 veta në kandik, 70 vet. Edhe në Hataj, 3 persona shqiptar në kandik, në edhe lajme po, shë në Facebook atë qaj kum po, ti qaj kum ni pju kalzoj, pju tregoj. Që ti qëta shpërushim në ko problem, e për mëndzej, se fëto të shumë, i ata stufat i piqan shteti, ka komunet mi lejmru, edhe do së qisë po mund mi lejmru ko, edhe la sa po mund, edhe la pini mujt. Organizë dhe përbome, po shkëm pindi mujt. Shumë nga shqiptarët e Kosovës që jetojnë në vendet e prekura nga tërmeti kanë frikë të rikthehe në shtëpitë e tyre. Everen Kaja tha se nuk kanë marrë mbështetje nga qeveria Kosovës dhe se janë lënë vetëm. Ambasada neve nuk nga ka lypë heq, telefas nga ka bu heq i Kosovës. Se di për karika orda, për qa orda në Turki nuk të di. Kjo ambasadore heq nuk më ka lypë. Me që avnis pa hiju, me kim se i diju, kryetori i PS, i Gazmet Muagjiri, ata shu këti që e në kryetora. Mëtej ka jashtoj se deri më tani, vetëm një familje shqiptare prej 4 antarësh është nxjerrë gjallë nga gërmallat. Nga tërmeti prej 7.7 ball në Turqi, deri më tani kanë u bërë jetën mira persona.